Albin Kurti, 16 euro në konto numër. Kryeministri i Kosovës, 16 euro. Edhe dalin do habiten qysh populli pe voton 70%. Po normal që voton, se kur pishe ata tjertë, katër shpia, pesë shpia, banesa, toka, parcela për ndërtim, ka 6-7 milion veç pasuni, pa i prek paret, se paret kanë shku më te, se dje ku i kanë paret, edhe thonë: "Jo, po qysh pe votoni Albin Kurtin?" Po qysh mos me votu Albin Kurtin, a me votu juve, o hajna? Po na keni shkërmu, bre, 20 vjetë të vjedh, edhe nuk vjen marrë me dal me lyp votën, thet voto mu, qysh bre me të votu ty, o hajnë? E kqyra, Ramushit ja kishin qitë tri shpia, banesa, toka, qeraja, anena, knena, 2 milion e kusur pasuni. E kqyra Abdixhikun, dy banesa ma shumë, tri banesa ma shumë, katra i ka pas, edhe një, dy, tri shpia. Kqyra Vjosa Osmanin, katër shpia, e kqyra ta të PDK-s, ta mas veta, ta me stadiuma kanë, edhe stadiumat, fabrikat e veta. Thash, o burr, kur ta jep Zoti, po shyqyr Zoti që na e ka dhënë neve këtë farë Albinin, se mos të kishëm pas që të Albinin qëto 5 vjet e fundit, besoni që kishëm maru si shtet na. Na kishëm maru, kishëm përfundu në fajit. Si Greqia që pat këtë shku në fajit për pak. E bleti Gjermania gjysën e Greqijës, tha ndash me qitë për krizës, mi jep gjysën e ishujve. A na kem të dhonë, nëse për veri ja patën falë Serbijës, a nena 8000 hektar tokë Malit Zi, 2500 Maqedonies, këtë ardhë puna kamarani më bo kryeqytet i Kosovës, se s'kish mo. Jo, s'kish vend. Me bicikl për 23 minuta i delshën në fund të kryet Kosovës. Ta shyqyr ka dalë të poshtë e përpjetë. Në ta në anët Albini pe kontrollon. Ai kur gjabre më nashta s'ka bon, po boll bre që të Vučićin që 6 vjetë s'ja kena pasët në Kosovë, se e vike na ladhë ke burr, për çdo javë vike në papuqe u shëtitke, apo dën Prishtinë, apo dën Gjakovë, apo dën Prizren, apo dën Drenicë, apo dën ku për në veri, për çdo vikend vike. Ama pej që ka ardhë Albini, që ato ja ka nalë. Do referenduma i mashin, do votime i mashin, edhe ato ja u ka nalë. Do tablat kerrit vishin me KM, vishin a din me BG, Beogradit, vishin parlament ta shkit. E ardhë Albini, jo, tha, në parlament veç me KS. Ja vnali edhe ato. E nomin do sene, nuk, ka bon do sene të mira. Shumë të mira për popullin. Që të rrogën e tramvajt që këta opozita se kanë ditë çka është rroga e tramvajt. E kanë ditë për vete, po për populli jo. Se rrogën e tramvajt ta e kanë qitë fëmijëve të vet. Se ti ke pa fëmija e ketë këtyne politikanave i kanë ka 400, 500 mijë, 800 mijë euro. Fëmija 14 vjet, as në shkollë fillore nuk është, 800 mijë euro, ku ka i murë e burë. Çka ka fitu e? Çka ka punu 14 vjet fëmi? Me pas 800 mijë euro në a kryeministri jonë, 16 euro. Edhe habiten, thojnë pse pe voton, që mos me votu, bo. Hajde veç kallëzon qysh kanë me votu. Veç pe luta, shkruani në koment, kanë me votu. Veç kallëzon ma një emën me votu, unë pe votoj. Edhe pe përkraj. Veç një emën që të qëtu, një emën të pastër. Se për si hajna keni bëll jo, jo mundi me qitë 20 emna. 30 e 40, ama hajnë, mos më qitë, po një njeri që është si Albini, me 16 euro në konto, një qësi politikani e këshëm votu. Se jo bëtë si politikan që si hajna, ka 2 milion e gjys, 3 milion, 6 milion, 12 milion, 20 milion, ka 4 shpia. 5 shpia, 10 shpia, ka i bon të burrë? Pa vjedh, por ka, qysh bëhen me një rrugë me 1200 euro, burrë? Qysh mundet mi bon njeri 4 shpia në ato në lagjen Marigona me rrugë 1200 euro? A, ka hongër, ka pia, a plus 3 kerre ka 100.000 euro. Qysh, ka? Veç kallzonëm qysh mundet mi bo. Shumë e si për vaqica të opozitës, thojmë pse deputet për përkrah Albinin. Po normal që përkrah Albinin. Këqyre kontonumrin. 16 euro. A këqyre jo për vaqica të opozitës, këqyre në mirë kontonumrat e atyne të mëdhajve t'jujt, ka 6 milion. A ju buk s'keni me hongër shkon e përkrahni një hajn që ka vjedh Kosovën që të ka vjedh edhe ty edhe mu. Edhe del këtu e thet jo po unë jam me këto. Me kanë je bre ti me hajnin a? Jo bre nuk shkon kështu. Ty zoti ta lasht, inshallah ai hajni ta merr edhe bukën në magje, se ti e meriton. Qashtu. Ama unë jo, unë se votoj. Në momentin që e di që është një hajn, unë s'ja qes votën, edhe me kon i Vetëvendosjes. Unë nuk ja qes votën. Unë votoj veç atë njeri që jam i bindur që është për i me nuk është hajn. Se një njeri që të vjedh, ai mundet me të bon gjithçka. Një njeri që ta vjedh bukën e fëmijëve tu, ai është në gjendje me, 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 me të shkrumu, me, me çka ki. Se s'ka ai, nuk ka moral, nuk ka kurgjo në ta. Ai veç paren e njeh. Ai nuk njeh ty, as nuk janë një për ty që ti e voton ato. Jo, dashamirë të sportit. Hapni syt edhe krejt me votu Albinin 80% me qu. 80% do të me qu Albinin. Për ndryshe keni me maru qështu. Jo që s'doni. Ama, që se nuk e voton atë 80%, kot e keni jo. Po nuk, nuk ban hiq, mos me shku 80 e 90%. 52% pak janë në burrë. Kur i pash ato, sot kur i pash që deklarimet e pasurisë, ka 4-5 shpia në Marigon, e, pa i ke pas 20 fabrika, i ke pas që kanë punu 6.000 punëtor për tyja, kur e veç ka ki kështu në naj ndërmarrje, në naj fabrike, jo thët s'kam kurgjo. A ki naj punë benzinit, thët jo, a ki naj minier dikun jo, po qysh i bone bre? Jo, po buxheti i shtetit, normal, që ato i kanë bon. Tjetërkun ku kanë pas me marrë? Veç ato. Shtin durt me thas, vipi, vipi, ka 50 milione, ka 60 milione, ka 70 milione, 100 milione. Po që që erdh ky Kingu jav ka harru dhe jav ka nal. Edhe inshallah kurrë ata nuk vinë ma ata hojna. Kurrë mos ashin, se populli nuk është ka mërzitet për ta, për që ata Albinin për votojnë 70%. Ju përshëndes se kaloni mirë.